Në një kohë kur shumica e shkollave nënvjeçare por edhe gjimnazeve në Shkodër dhe në të gjithë Shqipërinë po vuajnë nga numri ulët i nxënësve, në gjimnazin e gjuhëve të huaja Sheina Zejuka ndodh krejt e kundërta. Numri i nxënësve në këtë shkollë të mesme është rritur ndjeshëm. Kjo vjet re nga regjistrimet online, sidomos të 3 ditëve të fundit. Ditën e hënë, ne mirëpresim nxënësit. Këto dy javë që ne kemi dalë çdo ditë në punë, i na marrë me regjistrimet e fëmijëve se vitet klasës të 10-ta do regjistroheshin nëpërmjet e-Albanias. Regjistrimet kanë ecë gjithë mirë, jena të kënaqur deri tash. Ndërsa për vitet e tjera, puna është në vazhdimsi, nxënësit po marrën edhe me blerjen e librave. Klasat janë përgatitë, janë gjitha gati, kështu që shpresojmë që të kena një vit të marrë. Nga fluksi i regjistrimeve, sidomos i 3 ditëve të fundit, vehet re që ka interes, shpresojmë dashit të kena edhe një nivel të mirë të nxënësve për të drejtë, sepse kërkohet është rritja e një cilësie, hapja drejt vendeve të tjera është mjaft e madhe, plus që këtu duke studiu 4 gjuhë huaja, përgatisin nxënësve edhe për tregun me të drejtën. Shpresojmë që kena prurit mira dhe se vjetë. Ka ndikuar një sër faktorësh në këtë numër të shtuar të nxënësve. Më së shumti, ka ndikuar edhe performansa e mirë e shkollës ndër vite, por gjithashtu edhe nxënësit e apasionuar pas gjuhëve të huaja.